Kryeministri i vendit Edi Rama zhvilloi ditën e sotme një takim me 50 punonjës të dal nga konkurset e drejtorisë administratës publike në godinën e kryeministrisë. Ai ndër të tjera tha se 50 punonjësit duhet të japin një ndihmë të vlefshme për politikanët duke dhënë 50 këndvështrime të ndryshme. Rama gjithashtu kërkoi që administrata të rrisë kapacitetin e saj funksional, duke lënë kështu jashtë ata që ai quan grabitqarde parazit. Është me rëndësi besoj unë që ne ta shikojmë këtë marrëdhënie midis nivelit politik dhe nivelit teknik të administratës, jo vetëm me syrin ton, po dhe me syrin tuaj. Dhe ajo që unë do dëshiroja, do të ishte që secili nga ju të bënte një vlerësim konfidencial të marrëdhënieve të punës. Çfarë do të thotë? Do të thotë që secili nga ju të na jepte një këndvështrim mbi marrëdhënien individuale të punës me nivelin e politikë bërjes, dhe mbi marrëdhënien e institucionit ku ju punoni me nivelin e politikë bërjes. Ditët e fundit, kryeministri Edi Rama është treguar mjaft i ashpër me deklaratat e forta dhe gjen zgjidhjen për të bërë shtet në hipotekë. Sipas tij, vetëm dorëheqja e të gjithë regjistruesve, pa dallim përkatësish partiake dhe shpallja e kërkesës publike për kandidat për pozicionin e regjistruesit në çdo bashki është hapi fillestar i reformës rrënjësore në hipoteka. Në një takim me drejtorët e ZRPP-ve në kryeministri pas ditën e së enjtës, Rama ka qenë i prerë dhe nuk u kurseu kritikat, duke i cilësuar arritjet e tyre si skandaloze.